Flamur Shpata, personi cili mbeti plagosur një ditë më parë pasi dy persona hynë në banesën e tij për ta grabitur, rrëfen për raport TV se si ka ndodhur ngjarja. Nga një shtrat i spitalit rajonal të Beratit, ku po merr mjekim pasi është plagosur gjatë ngjarjes, ai thotë se e ka lajmëruar djali i tij se dy persona do të shkonin për ta grabitur. Ka qenë ora 2:30 dhe më vjen djali dhe më thret, o ba, ai dutet për të vjedhur. Ngrihem se si isha nga krevat dhe dalë ai dutet dhe i kap. Por leshem ai dutet, më qelloj me kalashnikov. Unë jam plagosur në gishtin e madh të dorës së majt dhe afër veshkës së djalit. Sipas policisë, dy persona të cilët kanë tentuar të grabisin banesën e familjes Shpata janë 43 vjeçari Artur Polovina dhe 50 vjeçari Ismet Kumria, të dy të arrestuar. 50 vjeçari mësohet se ka mbetur i plagosur gjatë përleshjes dhe ndodhet në spital nën vëzhgimin e forcave të policisë. Pas ngjarjes, policia gjeti në serën pranë banesës së Polovinës 207 rën kanabis me një lartësi 120 deri 160 cm të larta.